Mirë mbrëma miq, ja sa do t'jetë popullata në vitin 2064 sipas shkencëtarëve. Është një llogaritje e bërë në mënyrë matematikore e dy nga shkencëtarëve më të mëdhenj të kohës sotme evropian. Tani do t'i tregoj se çfarë kanë llogaritur dhe lajmi është bërë publik, gjithandej flasim vetëm për këtë, unë do t'ju them atë çka unë mendoj, pastaj le ta diskutojmë së bashku. Si gjithmonë, kush është rastisht, nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që të shihemi sërish dhe faleminderit që jemi për herë bashkë. Sinqerisht faleminderit. Kam lexuar shpeshherë ose dëgjoj ndonjëherë kur thot ndonjëri po mirë, ky na diri thot edhe pastaj na thot ne që të bëjmë like thot faqes. Nëse dëshironi t'i bëni like, nuk ka asnjë problem. Nëse doni që të ndiqni këtë faqe, sepse ndryshe nuk ka asnjë problem. Ne ecim në rrugën tonë, ne që gjendemi këtu. Shtohemi dita me ditë dhe ata që nuk duan të lidhen me këtë faqe s'ka asnjë problem, por dëgjoni me kujdes. Këtu vetëm informohemi. E përsëris edhe një herë, vetëm informohemi. Nuk është se unë vjedh dikë, apo ofendoj dikë, apo ato çka unë di, i ndajmë këtu së bashku. Dhe duke diskutuar së bashku, unë mësoj nga ju, ju mësoni nga unë. Dhe mësojmë secili nga njëri tjetri. Kështu që e përsëris edhe një herë, nëse nuk dëshironi, s'ka problem. Por unë ju këshilloj që bota po ecën drejt disa si mund të quhet, disa tokave të thata ose të panjohura. Dhe ku i dihet, nëse ndokush mund të bjerë brenda pa e kuptuar. Tani, dy shkencëtarët që ju thash është një profesor i Universitetit Milano, si quhetur Alessio Zaccone, dhe është një fizikant i departamentit të fizikës dhe njëkohësisht një fizikant tjetër që është matematikan, është Costaia Tracengo, një gjë e tillë, sepse është në Londër, Universiteti Queen University në London. Tani, të dy këta kanë bërë një llogaritje, sepse fillimisht ishte Alessio Zaccone, që është njëri e kam njohur, jo personalisht, por në disa intervista, është njëri me këmbë në tokë. Është njëri shumë korrekt, Zaccone, profesor Zaccone, por mbi të gjitha nuk lë intervista kot në kot. Absolutisht jo. Dhe llogaritjet që ka bërë profesori, fillimisht mendoj se ishte një gabim. Pastaj me kalimin e kohës vuri re që